Mirë se erdhët përsëri në ngjarjen e detektivëve. Këtë herë do të trajtojmë një ngjarje e cila ka zanafillën që në vitin 2021. Kjo ngjarje ka pasur shumë ulëngritje, ka pasur shumë debate, shumë largime, shumë pikpyetje, por as pak kimi me njëra tjetrën. Ato ishin 4: Fatma Haxhialiu, Krista Mërkoçi, Tea Trifoni, Olesja Leço. Kanë deklaruar se nuk njiheshin më herët me njëra tjetrën, por atë duhet ta besojmë ne këtë gjë. Dyshimet lindën kur në sezonin e dytë asnjë nga të lartë përmendurat nuk ishte, përveç Fatma Haxhialiut. Ne kemi ngritur disa pista të ndryshme. Ekspertët tanë kanë bërë hetime shumë ujore, disa prej tyre shtrihen dhe me vite. Përsa i përket Fatma Haxhialiut, dyshohet që ajo ishte e vetmja e cila kishte flokët kaçurrela. Shpeshherë mund ta konkuronte Olesja me onde të mëdha, por a ishte kjo arsyeja që ajo u zhduk nga programi? Ndërkohë për Tea Trifonin, ajo u sigurua që të izolohej për disa javë me radhë në një nga shtëpitë me lokacion sekret, por që shihej nga të gjithë shqiptarët. Përsa i përket Kristës, askush nuk dinte asnjë më përpara. Dhe me thënë të drejtën, askush nuk di asnjë gjë edhe tani. Koha kaloi. Fatma, e mbijetuara e vetme sezonit të parë, në sezonin e dytë ajo e ndan tavolinën me 3 personazhe të tjera. Dalina Buzi, Rita Petro, Armina Mevlani. I bashkohen në asaj tavolinë të rumbullakët me shumë sekrete dhe me shumë debate. Gjithçka ndodh në atë sezon. Dhe më pas vjen largimi i Rita Petros. Dalina Buzi dhe Armina Mevlani qëndruan stoike në atë sezon, së bashku me Fatmën, e cila e udhëhiqte përsëri sezonin e dytë. Çfarë ndodhi me Rita Petron, të flijuar në radhës nga Fatma Haxhialiu? Ekspertët tanë ngritën pyetjen: mos vallë Fatmës nuk i pëlqeu vrima e Rita Petros? Dhe në sezonin e dytë këto personazhe qëndruan stoike për të kaluar në një pistë të re. Në skenë del Jeri Lalaj, një stratege biznesi, një mendje mprehtë biznesi, por me sa duket, jo dhe aq mprehtë për të qenë pjesë e sezonit të tretë të Goca dhe Gra. Në sezonin e 4, ajo studio u përmbys. Ledwallet përpinë të 4 moderatoret ekzistuese. Dhe filluan të shfaqeshin fytyra të reja. Fillojmë me Rudina Dembacaj, Egla Ceno, Heidi Baci, Gjilda Luzi, Jorida Rustemi. Nga 4, ato shumë fishuan në 5. Çfarë metode pjellorie përdorën vallë? Një epokë e re, fytyra të reja, e njëjta kakofoni. Vazhdojmë të mos kemi edhe kimi në këtë sezon. Ajo çfarë tronditi të gjithë sezonin ishte largimi i papritur i Heidi Bacit. Ajo deklaroi që do të largohej në shtetin fqinj Itali, por dhjetori e gjeti atë përsëri në ekran, në një program tjetër. Në skenë shfaqet Angel Shkira, një moderatore, influencere dhe një ish banore e Big Brotherit. Rudina Dembacaj deklaroi në një prej episodeve më të suksesshme të WTF Show që me Angel Shkirë nuk ishte as pak kimi, dhe me Heidi Bacin ajo kishte më shumë kimi nga të gjithë. Ndërkohë, Angel Shkira zhduket, pa lënë asnjë gjurmë. Këmbën e tërheq edhe për Gjilda Luzin dhe Jorida Rustemin. Të fundit e mojkanëve, Rudina dhe Egla, thuhet se janë parë të dyja në një bunker jashtë Tiranës, duke kollondrisur magji të ndryshme dhe kukulla vudu. Ekspertët kanë parë në vendin e ngjarjes fije flok të dyshimta. Ka qenë një fije floku portokalli dhe një tjetër kaçurel. Me sa duket, kaçurelset këtë sezon kanë bërë namin. Por ekspertët në ngjarjet më të fundit kanë arritur në zbulimin se Gerta Gixhari do të heqë qafe Rudina Dembacaj. Dhe kjo, për arsye sepse ajo nuk e linte të fliste. Një personazh tjetër futet në skenë, dhe ajo është Anila Basha, eksperte në gazetarin e zez, në kronikën investigative. Me shumë gjasat janë që ajo t'i vrasi të gjithë ata për të hequr qafe dhe për të dalë triumfuese. Personazhet e tjerë të cilët përfliten t'i bashkojnë këtij kasti janë Emma Andrea, Rozana Radi dhe Sherina Spahiu. Ne jemi të gjithë kurioz, hetimet vazhdojnë, dhe të gjithë duam të dimë se si do të vazhdojë ky sezon i ri i Goca dhe Gra. A do të ketë më shumë kimi, a do të ketë kakofoni, dhe kush do të jetë triumfuesja mes tyre.